Sadi Berisha refuzon procesin ndaj tij për masën e sigurisë dhe padit gjyqtaren për shpërdorim detyre. Avokatët kërkojnë përjashtimin e saj. Policia blokon apartamentet në pronësitë e Jamarbër Maltezit në kompleksin e Pallates, zbatohet dëndimi i gjykatës për sekuestrimin e pasurive. Ministria e Brendshme propozon ndryshime të tjera në kodin penal, kërkojnë dënime më të ashpra për krimet që kryen në mjediset e shkollave. Bashkimi Europian arton një draft të ri për bashkësinë e komunave me shumicë serbe në Kosovë, Kurti dhe Vučić. Ora 19 mbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve shkojmë me radhë. Sali Berisha refuzoi sot që të paraqitej në gjyqin ndaj tij për masën e sigurisë, ndërsa paditi në SPAK gjyqtaren Irena Gjoka. Jo vetëm kaq, por avokatët e tij thanë se kishin depozituar edhe një kërkesë për përjashtimin e saj nga procesi. Në këto kushte, seanca është shtyrë për nesër në drek. Shtyhet për nesër seanca gjyqësore për ish-kryeministrin Sali Berisha. Ndërsa zgjodhi të mos shkojë në procesin për masën e sigurisë, ai kallëzoi penalisht në strukturën e posaçme antikorrupsion gjyqtaren e procesit Irena Gjoka për shpërdorim detyre. Krahas kohës së kërkuar për t'u njohur me aktet dhe fashikujt gjyqësor, avokatët Sokol Mëngjesi e Gencë Gjokutaj thanë se depozituan në gjykat edhe kërkesën për përjashtimin e gjykatës Gjoka. Por zyrtarisht, gjykata mohoi që të ketë marrë një kërkesë të tillë. Seanca e sotme ishte paralajmëruar të fillonte në orën 14 dhe dy përfaqësuesit e Berishës kërkuan kohë, të cilën gjykata u amiratoi deri në orën 18. Por ndërsa pritej rinisja e gjyqit, avokati Gjokutaj sqaroi strategjinë e re të mbrojtjes. Nga ana e zotit Berisha sot është bërë kallëzim në SPAK ndaj gjyqtarës së çështjes për veprën penale shpërdorimi i detyrës. Pasi vendimi është në shkelje të kushtetutës dhe të ligjit procedural penal. Dhe mbi këtë bazë, ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka dhe kemi depozituar kërkesën. Neve nuk vim këtu që të na jepet 2-3 orë dhe të lexojmë 20.000 faqe. Nga momenti i depozitimit, gjykata e posaçme ka 48 orë kohë për të shqyrtuar kërkesën për përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka. Në fillim, do të hidhet shorti për një gjyqtar tjetër, i cili do të vendosë për pretendimin e mbrojtjes. Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasiv në bashkëpunim në procesin e privatizimit të ish-klubit sportiv Partizani. Sali Berisha e sqaroi sot mungesën e tij në seancën gjyqësore të thirrur nga gjykata e posaçme. Ai u shprehi gatshëm të përballet me drejtësinë, por sipas tij gjyqtarja duhet të heqë masën sipas tij antikushtetuese të kufizimit të lirisë. Berisha hodhi poshtë edhe akuzat ndaj dhëndrit të tij Jamarbër Maltezi. Ish-kryeministri Sali Berisha nuk shkoi sot në gjykatë, por si zakonisht në mëngjes erdhi në zyrën e tij në selinë e Partisë Demokratike. Berisha sqaroi se masa e sigurisë e vendosur ndaj tij është antikushtetuese, ai nuk do ta respektojë nëse prokuroria më parë nuk merr autorizimin e parlamentit. Jam autori i ligjit që kjo mbrojtje s'duhet të ekzistojë, nuk duhet të ekzistojë, duhet të jenë të gjithë të barabartë. Hajde atëherë të ndryshojmë pushtetutën, po jo ta menderosim pushtetutën. Atë nuk jam dakord. Në të njëjtën orë që avokatët e tij shkuan në gjykat, lideri i opozitës Berisha doli në konferencë për shtyp për të sqaruar akuzat kundër tij. Berisha u ndal tek akuza se qeveria e drejtuar prej tij futi letrat me vlerë si mekanizëm që mund të përdoren nga pronarët për privatizimin e objekteve, duke favorizuar dhëndrin e tij. Ish-kryeministri Berisha sqaroi se letrat me vlerë përbëjnë një prej reformave të Partisë Demokratike, e ato janë përdorur në disa prej vendeve ish-komuniste. Berisha sqaroi se historia e tyre nis në vitin 1995 dhe vetë qeveria Rama e ka shtyrë afatin e përdorimit të tyre. Lekët e privatizimit funksionojnë në mënyrë të përsosur, mund të afërsisht. Ato, me ato blenë të përndjekurit, objekte, gjerë dhe fabrika. Në vitin 97, procesi u ndërpre, por nuk u largue kur, dhe në vitin 2020, kjo qeveri ka vendim për përdorim në tyre.
Berisha hodhi poshtë akuzën se vendimi për letrat me vlerë u përdor për të favorizuar dhëndrin e tij, duke sjellë në vëmendje se një muaj para se të miratohej ky vendim, jamar për malltezët dhe pronarët e tjerë e kishin paguar 90% të shumës. Ky grup pronarësh, një muaj para se të dalë vendimi, kishte paguar 100 për 100 darkë, 700.000 euro me lekë në fatura bankare, pa asnjë bono privatizimi. Pra këta kishin mbetur debitor afërsisht 100.000 dollar. Në këto 100.000 dollar këta përdoren sipas ligjit se i kam saksuar tani 80.000. Sipas Berishës, akuzat e prokurorisë nuk qëndrojnë, por ato janë një sulm politik kundër të gjithë opozitës. Un u tham demokratëve, demokrat kudo që janë, se me aktin e fundit ai ka shpall një luftë totale, për të cilën ne do t'i përgjigjemi me të gjithë forcën dhe mundësit tona. Të gjitha apartamentet në pronësit të Jamar Bërmaltezit në kompleksin Magnet, ku dykur ishin ambjendet e klubit Partizani, janë blokuar. Oficerët e policisë kanë vijuar zbatimin e vendimit të gjykatës, e cila sekuestroi 25 pasurit të dhëndrit të ish-kryeministrit Sali Berisha. Agentët e krimit ekonomik kanë zbarkuar sërish këtë të martë në disa nga pronat e Jamar Bërmaltezit, të cilat u sekuestruan me herët nga gjykata e posaçme, të dyshuara si të përfituara përmes skemave korruptive në lidhje me dosjen e ish kompleksit sportiv Partizani. Si çduket edhe nga pamjet, agentët e policisë kanë qenë pikërisht në kompleksin Magnet ku janë ndërtuar kullat. Oficerët kanë bërë ekzekutimin e masës së gjykatës për sekuestrimin e të gjitha pronave. Bllokimi është vendosur vetëm ndaj apartamenteve të cilat janë në pronësi të dhëndrit të ish-kryeministrit Sali Berisha. Në listën e gjatë të pronave të sekuestruara të Jamar Bërmaltezit janë disa apartamente mbi 3000 metër katror, llogaritë shumta bankare në lek, por edhe në monedha të huaja, një vilë në Gjirinë e Lalsit, si dhe pasuritë e tjera të paluajtshme. Në lidhje me këto zhvillime të bujshme, do të flasim me zotin Fatbart Kadili, që është antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Zyrtare. Zoti Kadili, më mbrëmë, ju jeni një ndër kritikët e parë të Berishës, në fakt ndër të parët që kërkuat largimin e tij nga skena politike pas shpalljes së tij non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po sot, kur ai është zyrtarisht i dyshuar, i hetuar nga organet e drejtësisë për korrupsion, çfarë mendoni? Ka tre momente shumë të hidhura në raportet e zotit Berisha me Partinë Demokratike në këto 10 vjet të fundit. E para, mbas humbjes katastrofike të vitit 2013, kur ishte kryeministri, ishte në pushtet, zoti Berisha dha dorëheqje, por nuk hoqi dorë nga kontrolli absolut i Partisë Demokratike, duke mbetur me protagonizmin e tij një kosto politike për të mos lejuar krimin e një partie të re, një partie moderne. E dyta, me shpallje non grata, e futi Partinë Demokratike në një krizë edhe më të thellë, duke e futur në krizë besimin me veten, me raportet mes të aleatës strategjik. E treta është sot, kur kemi edhe një akuzë juridike me tij. Unë do prisje që zoti Berisha, si një shtetar, të reagonte në dignitet të funksioneve që kanë mbajtur, se dignitetin e tij e zgjidh vetë se si e bën. Po dignitetin e funksioneve që kanë mbajtur, ti përgjigje institucioneve drejtësisë, të shkonte të përballej atje dhe mos mbrolli duke u vendosur përballë logos dhe flamurit të Partisë Demokratike. Sepse i flamur më përket dhe mua dhe çdo demokrati dhe çdo opozitari, i përket moralit ton politik. Dhe morali ynë politik nuk është morali i atij që mbrohet politikisht përballë një akuzë në juridik. A është i papajshëm, nuk e vendosim dot ne me besimin ton. A do ngrem, do vazhdojmë me këtë lloj logjike politike, që kur duam ne akuzojmë dhe akuza jonë është e vërtet, po akuza kundërshtarit është e pavërtet, do vazhdoj kjo kulturë politike, apo do të kemi një ndryshim politik? Zoti Kadili, demokratët sot janë shumë të përçarë, kjo është një fakt. Berisha me gjithatë ja doli që të tërheqë pas vetes numërin më të madh të ndjekësve, të simpatizantëve të Partisë Demokratike, duke e lënë realisht Partinë Demokratike Zyrtare në pakicë. Si po ndikon ose mund të ndikoj fakti që Berisha do të shkoj ose mund të shkoj në bankën e të akuzuarve? Si mund të ndikoj për demokratët, për Partinë Demokratike?
Unë mendoj që kjo ndikon tek gjithë demokratët. Unë nuk i ndaj dot demokratët në ata që janë zyrt mbështetës së Partisë Zyrtare apo mbështetës Zotit Berisha. Dhe ata që kanë shkuar mbas Zotit Berisha kanë shkuar se kanë pasur një besim në zotësitë e tij politike dhe në forcën e tij politike, në mekanizmat e tij pushtetit që i ka të shumta, dhe kanë menduar që do t'ia dalë. Fakti që nuk e ka dalë, sidomos 14 maj ishte një ngjarje e rëndë. Ngjarja e Kuksit, humbja edhe më e thellë mbas 14 majit, është edhe më e rëndë. Dhe ajo çfarë është prova që demokratët po ju hapen syt dhe të mos ndjekin, i bëj thirrje të mos ndjekin Sali Berishën në këtë pikë. Hallin e tij juridik ta zgjidhni në gjykatë. Uroj të dalë pa fajshëm. Por ta zgjidhni juridikisht, sepse ne si opozit kemi vetëm një aleat. Çdo opozitar ka vetëm një aleat, reformën në drejtësi për të bërë drejtësi. Ne na duhet drejtësi. Në këtë vend nuk ka pasur drejtësi të pavarur nga pushteti. Gjithmonë drejtësia ka negociuar apo është menaxhuar nga pushteti. Si mund forcohen institucionet e drejtësisë nëse ne prokurorin e quajmë të kapur, peng, e bëjmë nga të dashnore të dikujt, policët i quajmë qyqar, forcën dhe moralin drejtësisë do të japim ne opozitarët. Ne duhet kërkojmë nga drejtësia të këtë drejtësi, të parë duhet jemi vetë. Ndaj, demokratët e dhanë shenjën e tyre për t'i thyer përgjigjes që pyetët, e dhanë shenjën e tyre atë natë që ndodhi ngjarja. Nëse linë e Partisë Demokratike me gjithë thirrjet, uleritë, ftesat, lutjet u paraqiten vetëm fare pak. Shumë më tepër gazetar prezent se sa politikan prezent. Një pyetje të fundit lidhur me SPAK-un. Sot një numër jo i vogël eksponentësh të kampit të majtë në pushtet janë në duart e drejtësisë. Pasuesit e Berishës thonë se sot SPAK duke hetuar Berishën, duke ndjekur, duke përndjekur Berishën si të doni, po zbaton një skenar politik të qeverisë. Ju si mendoni cila është besueshmëria e SPAK-ut sot? Ata që ja kanë dorëzuar logjikën e tyre Berishës, ata që mendojnë që opozita është Berisha, mund të kenë të drejtë të gjykojnë në këtë mënyrë. Por unë nuk besoj që opozita është Berisha. Berisha është kundërshtari i Tiranës, po është i njëjtë me Tiranën më dhe ka të njëjtat vese. Prandaj nuk e mund dot të Tiranën. Prandaj nuk e ndryshon dot pushtetin. Ne na duhet një opozitë e re që nuk shkon mbas liderit dhe halleve të liderit, por shkon mbas projektit politik. Dhe unë uroj që demokratët, atë që manifestuan në ditët e para dhe deri më sot, vetë përmbajtjen, ta kenë reflektim të thellë dhe të kuptojnë që duhet të bashkohen rreth një projekti politik. Jo rreth një halli personal. Duhet bashkohen rreth një projekti politik që ka ide të reja politike, që ka frymë politike, që i jep përgjigje çfarë duan shqiptarët. Vetëm atëherë ne jemi opozitar, sepse vetëm atëherë jemi alternativë. Faleminderit. Ti je kundërshtar i Tiranës, mund të jemi nga mëngjesi ndar. Faleminderit Fatball Kadilli, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Zyrtare, ne do të ecim tej. Një numër eksponentësh të lartë të kampit të majtë janë mbledhur sot, janë thirrur sot në një takim nga kryeministri Rama. Fjala është për ministrat Tauland Balla, Niko Peleshi, kryetarit grupit Bledi Çuçi dhe disa drejtues të tjerë. Në daljet e selisë së qeverisë ata nuk kanë dhënë ndonjë deklaratë parashtyte mbledhjes. Edhe pse takimet e tilla te kryeministri Edi Rama me të tijët janë të zakonshme, ato vijnë në një moment të trazuar të politikës. Çështja Berisha, aksioni opozitar apo ngërçi i krijuar me Komisionin e Reformës Zgjedhore janë disa nga ngjarjet që mendohet se mund të kenë qenë pjesë e diskutimeve. Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Marrës Fredi Beleri dhe të Pandeli Kokaveshit për shpalljen e pavlefshme të akteve hetimore përfshirë përgjimet. Kjo kërkesë sipas gjykatës ishte e pabazuar në ligj dhe pas këtij vendimi avokatët e Belerit kërkuan përjashtimin e trupës gjykuese. Beleri pretendoi se nuk ka asnjë provë që ta përfshijë në veprën penale të blerjes së votave për të cilën akuzohet. Ndërkohë seanca e radhës për Fredi Belerin dhe Pandeli Kokaveshin do të mbahet më 7 nëntor, kur pritet të thiren 8 dëshmitar nga 13 që ka kërkuar mbrojtja. Ashpërsimi i dënimeve që për krimet që kryen afër shkollave konsiderohet domosdoshmëri nga Ministria e Brendshme. Për këtë arsye, ky institucion ka propozuar ndryshime në kodin penal, të cilat përfshin 11 nene. Ministria e Brendshme ka propozuar disa ndryshime në 11 nene të kodit penal në kuadër të paketës së hartuar për rritjen e sigurisë në institucionet arsimore të vendit.
Si pas propozimeve, janë kërkuar rrethana rënduese duke shpërsuar dënimet me burg për 10 vepra penale që kryhen afërsit të shkollave. Konkretisht, projekt ligji perimetri i sigurisë kërkon që disa vepra penale si pornografia, trafikimi të miturve, mbajtja e armëve të zjarrit dhe ato të ftohta dhe shitja e lëndëve narkotike të kenë një dënim më të madh se sa parashikohet aktualisht në kodin penal. Dënimet më të ashpra janë kërkuar për personat që përshtasin lokalet për shitje droge, nxisin përdorimin e drogës, apo edhe për ata që drejtojnë mjetet në mënyrë të parregullt në afërsitë të shkollave. Gjithashtu, Ministria e Brendshme ka kërkuar që për nenin nxitja e përdorimit të drogës, ku pikërisht nxitja apo injektimi bëhet tek i mituri në ambientet e shkollës, dënimi të jetë jo më pak se 15 vite burg. Ndërkohë, shitja e drogës në afërsi të shkollave është kërkuar që të dënohet nga 7 deri në 15 vite heqje lirie. E ndërsa për nenin për mbajtjen e armëve të zjarrit në pranitë të shkollave, është propozuar dënimi deri në 10 vite burg. Ndërsa për armët e ftohta është kërkuar nga 3 deri në 6 vite heqje lirie. Që nga fillimi i vitit shkollor, policia ka rritur prezencën në institucionet arsimore. 59 vjeçari rus Igor Kokunov, i cili u ndalua në fund të muajit gusht në Muriqan, ka kërkuar strehim politik në Shqipëri. Ai ka pretenduar në gjykatën e Shkodrës se i rrezikohet jeta në vendin e tij ku akuzohet për disa krime të rënda. Nën masa të rrepta sigurie në gjykatën e Shkodrës, u paraqit 59 vjeçari rus Igor Kokunov, i kërkuar nga Interpol Moska. Pritej që ndaj tij të merri vendimi mbi kërkesën e prokurorisë në Moskë për ta ekstraduar, por vendimi u shtyp për datën 7 nëntor. Sipas avokatit mbrojtës Isuf Sheu, kërkesa për ekstradim bie ndesh me konventën ndërkombëtare. Duhet bëhet verifikimi nga ana e prokurorisë dhe ministrisë drejtësisë, nëse prokurori i përgjithshëm ose më konkretisht zvëns prokurori përgjithshëm i Federatës Ruse, është pikërisht autoriteti cili ka të drejtë që të kërkojë ekstradimin e një shteti drejt vendit të tij. Vet Kokunov ka kërkuar azil politik në Shqipëri me pretendimin se i rrezikohet jeta në vendin e tij. Rusia nuk është konsideruar si një vend i tretë i sigurt. Prajsa nuk është një vend i tretë i sigurt kur ne nuk mundet të dëbojmë drejt atyre vendeve, jo më të çojmë për ekstradim në ato vende. Pra një njerëz i lirë nuk mund të jetë i sigurt në Rusi, jo me një njerëz i cili privohet liria dhe do të nështrohet proceseve gjyqësore. Shtetasi rus Igor Kokunov u arrestua në 28 gusht në pikën e kalimit kufitar të Muriqanit, pasi po tentonte të hynte në vendin ton. Ai ishte shpallur në kërkim nga Interpol Moska, pasi autoritetet ruse i kanë caktuar masën e sigurisë arrest në burg. 59 vjeçari akuzohet për krime të tilla si rrëmbimi, zhvatja, grabitja, mashtrimi dhe organizimi i biznesit të palishëm. A ju arrestua nga autoritetet ruse në qershor të vitit 2020. Ligji për shtetësin nuk e ka marrë dritën jeshile në presidencë. Kryetari i shtetit Bajram Begaj e ka kthyer në kuvent për ishqyrtim duke argumentuar se amendamentet nuk morën 84 vota siç parashikon kushtetuta. Për nga përmbajtja, po citoj presidentin, dispozitat e reja nuk bien në kundërshtim me parimet bazë të kushtetutës, por ka vend për diskutim nëse merren në konsiderat kushtet e përcaktuara nga Konventa Europiane për Shtetësinë. Vëren Begaj, më tej presidenti specifikon se 4 nga 5 amendamentet nuk kanë marrë votat e nevojshme për të krijuar shumicën e cilësuar prej 3/5 të gjithë anëtarëve të kuvendit. Në fund presidenti shkruan se lehtësirat e parashikuara për shtetësinë vlen të analizohen edhe në kontekstin e raportit që krijojnë me parimin e barazisë para ligjit. Përsëri tym në Vlorë. Tymi i lëshuar nga djegja e mbeturinave në Vlorë pra vazhdon të mbuloj lagjen që ndodhet pranë landfillit. Banorët ankohen se ndotja e ajrit po ju kërcënon shëndetin dhe shumë prej tyre janë detyruar të largojnë edhe fëmijët, si shton ata vetë. Prej mbrëmjes së të premtes, banorët e lagjes 24 maji në Vlorë po përballen me praninë e tymit pas zjarrit që përfshiu fushën e mbeturinave të qytetit. Edhe sot në ditën e 5, pas zjarrit, situata në zonë është rënduar për shkak të helmeve në ajër. Banorët thonë se kjo është një situatë përsëritur sa herë fusha e mbetjeve mbulohet nga flakët, pasi sipas tyre zjarret janë të qëllimshme. Familjet detyrohen të qëndrojnë me dritare të mbyllura, ndërsa disa prej tyre fëmijët i nisin tek gjyshërit në zona të tjera të qytetit për t'i mbajtur larg tymit. Tu ka 30 vjet që jetoj me këto mbeturina,
Un jam 26 vjeçë, kam 26 vite që jetoj me këto beturina. Si e shikoni dhe vet, çdo gjë është katastrof. Njerëzit po marrin hotele dhe po largohen nga shtëpit kur ndizet tymi i beturinave. Fëmijët i çojnë na 20.000 na kur kam shumë ty, do të thënë që na vjerina, vjera. S'dalin dot dy ditare të mbyllur çdo gjë. Fëmijët i çojmë në shkollë, i marrim prap. Iki me vrap e vime vrap. Mbytën po caqit, pagojmë taksa, kur vjen puna, tym dynjaja, po caqit. Koti pagojmë taksat. Fëmijët pas shkollës vrapojnë për të mbërritur sa më parë brenda shtëpive për të shpëtuar ambientit mbytës. Prej vitesh banorët e kësaj zone të lagjës 24 maj në Vlorë bashketojnë me zjarret në fushën e mbetjeve urbane. Kjo situat nuk ka marrë zgjidhje nga bashkia, edhe pse janë hedhur miliona lek për administrimin e mbetjeve. Takimet e ambasadorëve të Perëndimit, si quhet të Quintit, në Prishtinë dhe në Beograd pak ditë më parë, duket se janë finalizuar me propozime konkrete. Kështu Bashkimi Evropian ka ftuar pasnesër të enjtën në një takim kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić për të shqyrtuar atë që e quajtën një draft modern për asociacionin. Brukseli zyrtar ka bërë të ditur se ka paraqitur një propozim modern evropian për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Pas këtij qëndrimi, Unioni pret që palët të ndërmarrin veprime të shpejta për normalizimin e marrëdhënieve. Këto deklarata i bëri zëdhënësi i BE-s Peter Stano, i cili konfirmoi se bloku ka ftuar në Bruksel të enjtën kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić kur do të mbahet samiti i BE-s. Diskutimet e të dërguarit të posaçëm të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak gjatë fundjavës në Beograd dhe Prishtin ishin të fokusuara në zbatimin e aneksit të Ohrit. Nuk ka ndonjë qëllim që ai të zëvendësohet. U diskutuan propozime dhe ide të ndryshme, disa me shkrim dhe këto diskutime do të vazhdojnë. Kjo po ashtu përfshin edhe një propozim modern evropian për statutin e asociacionit të komunave me shumicë. Kompania Sigal Unica Group Austria mbushi 20 vjet praninë e saj në tregun e sigurimeve në Kosovë gjatë festës së zhvilluar në Prishtinë. Drejtuesi i kompanisë tha se investimet në dy dekada kishin në fokus ofrimin e shërbimeve më të mira për klientët. Sigal Unica Group Austria Kosovë kremtoi këtë fillim jave 20 vjetorin e themelimit të saj. Në një event të organizuar në Prishtinë me pjesëmarrjen e drejtuesve të kompanisë, autoriteteve vendase dhe qindra të ftuarve të tjerë, kompania lider në tregun e sigurimeve festoi ditëlindjen e saj të 20. Në këto 20 vite ne kemi bërë në Kosovë kemi investuar 12.5 milion euro. Kemi bërë një xhiro në total rreth 202 milion euro. E paguar mbi 100 sa milion euro dëme, shpresojmë që nga kjo ditë ta quajmë si dita e fillimit dhe ta mendojmë këtë kompani si biznesi të ardhmes. Në aktivitet nuk mungoi mesazhi përshëndetës i CEO-s Unica Insurance Group. Sigal Unica Group Austria Kosova u themelua në 23 tetor 2003 në kuadër të ndërkombëtarizimit të aktivitetit të Sigal përmes blerjes së një kompanie ekzistuese të sigurimeve. Sot kompania është lidere e tregut të sigurimeve, si për pozicionin që zë në treg, ashtu edhe për dëmet e pagu. Përfundojmë këtu edicionin qendror të lajmeve për sot e martë 24 tetor. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.